Mirëmbrëma të gjithëve nga studio e Ditari të orës 19 jemi në transmetim të drejt për drejt në A2 CNN. Në këtë edicion informativ do të ndiqni. Kryeministri Rama sqaron motivet e skepticizmit të Francës dhe Holandës për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Pas të kushteve të Bundestagut gjerman, propozon një ligj të posaçëm për prokurorët dhe gjyqtarët e shkarkuar nga vettingu. Mblidhet nesër Komisioni për Reformën Zgjedhore, opozita refuzon ftesën e majorancës për të qenë e pranishme. Sipas saj, komisioni aktual është ilegjitim. Policia arreston Elvis Gaça, i dyshuar si i përfshirë në vrasjen e ish efektivit të policisë Santiago Malko. Në kërkim për vrasjen e Malkos janë edhe 7 persona të tjerë. Kjo është vetëm një pjesë e informacioneve që do të përcjellim në këtë edicion, ndërkohë në vijim do të ndiqni. LDK pranon koalicionin e vetëvendosjen, duke i hapur rrugën një qeverie me sforcave që deri më tani kanë qenë në opozit. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, thot Vjosa Osmani në një postim në rrjetet sociale. Turqia ka nisur zyrtarisht bombardimet ndaj militantëve kurd në Siri. Presidenti Erdogan tha se nuk do të shënjestrojë civilët, por komuniteti ndërkombëtar ka dënuar operacionin e quajtur burimi i paqes. Shteti i Kosovës i ka ndalur Zverna Zvezdës që të luante në Mitrovica ndeshjen e kupës me skuadrën serbe të Trepçës. Autobusi me ekipin nga Beogradi u ndalë në kufi dhe u detyrua të kthehej pas. Mbrëma edhe një herë të gjithëve, Kryeministri Rama ka argumentat e tij për motivet se përse Franca dhe Holanda shfaqen skeptike për çeljen e negociatave me Shqipërinë, duke mos e lidhur ato as pak me zhvillimet në vendin tonë. Sipas tij, çështjet politike të brendshme janë arsyet e Holandës, ndërsa vizioni i presidentit Macron për funksionimin e Unionit Evropian janë arsyet e Francës. Edi Rama justifikon sërish skepticizmin e Hollandës me politikat e brendshme të atij shteti. I patë se si u futën në debat duke bërë cop vendin tjetër, po ata çfarë ishin ata? Ata dinë më shumë. Ata tjerët që po në Parlamentin holandez nuk i referohen Maqedonisë së Veriut, por i referohen Shqipërisë më shumë se Maqedonisë së Veriut, dinë më pak ta? Absolutisht jo. Është thjesht dhe vetëm çështje e qasjes ndaj Bashkimit Evropian në tërësi, ndaj procesit të zgjerimit dhe patjetër ndaj elektoratit të tyre. Para se të niste i drejt Serbisë, në fjalën në kuvent, kryeministri tha se i kishte të qarta dhe motivet e skepticizmit të Francës. Është i qëndrim që do të formsohet në funksion të strategjisë së re që ka Franca dhe presidenti francez në raport me Europën. Për një nga 9 kushtet e Gjermanisë, atij të vënies para drejtësisë të prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kanë kaluar vettingun, Rama ka gati zgjidhjen. Ndaj prokurorëve dhe gjykatësve që nuk e kanë kaluar vettingun, që e dinë që nuk e kalojnë vettingun dhe që kanë nxjerrë edhe një tokë fjalësh KÇK, kap çat kapësh. Këtë grupin KÇK ky parlament do ta shpalli grup në kërkim. Edhe e them jo në mënyrë metaforike, duke ushtruar pushtetin e sovranit këtu. Procesi i vettingut për të përfunduar, dihet, do kërkoj ende disa vjet dhe ne nuk mund të lejojmë edhe disa vjet tjera që prokurorë si ai Durrësit ata të bëjnë kërdin. Zgjidhja sipas kryeministrit është një ligj special edhe për njerëzit e drejtësisë, i ngjashëm me dekriminalizimin. Greqia shpret kundër veçimit të Shqipërisë në procesin e antarësimit dhe kërkon çeljen e negociatave për të dyja vendet e Ballkanit Perëndimor, si për Shqipërinë ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut. Në të kundërtën, situata në rajon do të destabilizohej, thot ministri i jashtëm plotësues i Greqisë. Greqia kërkon çelje simultane të negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ministri i jashtëm plotësues i vendit fqinj Militiadis Varviciotis
foli për çështjen e zgjerimit gjatë një fjalimi para Komisionit Parlamentar për Punët e Jashtme dhe Mbrojtjen Kombëtare. Duke qenë se elementi shqiptar është i përhapur në të gjithë rajonin, veçimi dhe hapja e negociatave vetëm me njërin prej kandidatëve mund të destabilizojë situatën në kufit tanë verior. Për këtë arsye, vendi ynë konsideron se vendimi për hapjen e negociatave për të dyja vendet duhet të merret në të njëjtën kohë. Ai tha se Greqia e ka mbështetur gjithmonë integrimin e Ballkanit Perëndimor, të cilin e konsideron si thelbësor për arritjen e paqes, stabilitetit dhe prosperitetit për rajonin e gjerë. Megjithatë, zyrtari i lartë shtoi se mbështetja greke për perspektivën europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor është e lidhur në mënyrë të pandashme me respektimin e kushteve të forta, si dhe me performancën e secilit prej vendeve kandidate. Mirë, në vijim do të flasim për çështjen e çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian, vetëm pak ditë larg nga 17 dhe 18 tetori, por ndërkohë është ende pezull vota e Francës, po ashtu edhe e Holandës për vendin ton për të çelur negociatat. Dhe për të biseduar mbi këtë çështje, në studio më është bashkuar zoti Edmond Panariti, ish ministri i jashtëm. Zoti Panariti, mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Vetëm një ditë më parë, në Parlamentin e Holandës është diskutuar edhe një herë rreth Shqipërisë. Ambasada holandeze në Tiranë, në fakt, në deklaratën që shpërndau për mediat, e la të hapur qëndrimin e saj për Shqipërinë, ndërkohë që për sa i përket Maqedonisë ka pasur një po më të qartë. Si e shihni këtë pozicionim të Holandës dhe mendoni se në vijim, në ditët në vijim deri në datën 17-18 tetor, do ketë një ndryshim të qëndrimit të saj? Mendoj që Holanda u ngurcua në pozicionin e saj të qershorit, pra nuk ka ndonjë ndryshim të pozicionit të saj. E reja ishte që propozimi kësaj radhe në parlament vjen nga qeveria, gjë që nuk ka ndodhur, por gjithsesi qeveritë janë më pozitive në raport me hapjen e negociatave për vendet që kanë aspirime. Në këtë rast kemi qeverinë që bën një raport ku rekomandon parlamentit për të duke qenë të parakoshme hapjen e negociatave për Shqipërinë, por duke treguar më dashamirëse dhe më e hapur për Maqedoninë dhe duke dhënë një po për Maqedoninë. Dhe sigurisht vota në parlament priteshin që të ishte e tillë, po unë do ta shikoja si problem më të madh tek Franca, pasi Franca është një zë më i fuqishëm dhe më me peshë në Bashkimin Evropian sesa Holanda. Ju dini që presidenti Macron prej kohësh ka bërë qartë pozicionin e tij që ai është kundra zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe ky pozicion i Francës, veçanërisht ndaj Shqipërisë, për arsye sepse kam përshtypjen që në raport me Maqedoninë mund kemi qëndrim të diferencuar, duke qenë se Maqedonia vjen në prag të negociatave me disa karta. Pra, për sa i përket çështjes reformave dhe pritshmërive është më lart se ne, por ka dhe një kartë gjeostrategjike që ne nuk e kemi, që është marrëveshja e Prespës dhe sigurisht mbyllja e problemit të hapur që kishte me një shtet antar, që ishte Greqia. Ky është një kapital i madh që Maqedonia e ka dhe që ne nuk e kemi. Nuk kemi çfarë ofrojmë në kuptimin e ndonjë për momentin të ndonjë arritje. Mund të ndryshojë qëndrim Holanda në ditën e vijim për Shqipërinë? Sa e ngjasët? Përgjithsisht Holanda i konformohet qëndrimit gjerman. Ka treguar këtë që mundet që po qese. Prandaj thash do të varet nga qëndrimi francez. Pra është Franca ajo që... Franca është për mua vendimtar në këtë mes, pozicioni gjerman tashmë dihet, vendimi i Bundestagut. Franca, unë do ta konsideroja vërtet një arritje jashtëzakonisht madhe, duket probabiliteti shumë i ulët që presidenti Macron të ndryshojë pozicion, aq më tepër që më duket nesër pas nesër kanë një debat në parlament vetëm për çështjen e emigracionit. Dhe që tani gazetat franceze kanë filluar të stigmatizojnë shqiptarët. Është arsye kjo për Francën çështja e emigracionit e azil kërkuesve më saktë? Po është për arsye se statistikisht shqiptarët renditen mbas afganëve në kërkesat për emigrim. Dhe është një barë e madhe edhe për francezët, është përllogaritur që kostoja për asistencë sociale, shërbime shëndetësore dhe qëndrimin për një vit për emigrantët është 1 miliard euro. Pra është një faturë ndaj cilët elektorati francez nuk qëndron apatik. Dhe ju e dini që deri tani kauza kundër emigrantëve ka qenë përqafuar nga ekstremi djathtë i partisë Marine Le Pen, po tashmë është e përqafuar edhe nga partia e zotit Macron. Ju besoj se e dini që ministrja për Europën, që tashmë është dhe kryeson grupin parlamentar
francez në Bashkimin Evropian, zonja Loiseau, Nathalie Loiseau, ka qenë dhe mbetet e vendosur që të pengojë zgjerimin e Bashkimit Evropian, veçanërisht ndaj Shqipërisë ka një qendrim shumë të rezervuar. Siç thash, për Maqedoninë mund të punojnë në favor kontributi dhe sforca e madhe dhe arritja e madhe që ishte marrëveshja e Prespës, gjë që mbylli një problem të hapur dhe shumë problematik për Bashkimin Evropian. Pra, një sakrificë ajo bëri me ndryshimin e emrit, me ndryshimin e kushtetutës dhe shkon natyrisht me karta në rregull për sa i përket këtij akti, i cili sigurisht do të vlerësohet dhe nuk do të kaloj pa u shpërblyer në një farë mënyrë. Pra, për Francën përveç politikave dhe ideve për mënyrën se si duhet funksionojë Bashkimi Evropian për zotin Macron, çështja e azilkërkuesve qëndron. Pra, nuk është vetëm si thuash një qëndrim parimor i presidentit francez për mos zgjerim, por ne në një farë mënyre, prandaj thash që mund të mbahet një qëndrim diferencuar me Maqedoninë, se po qëse do të ishte thjesht parimore kjo histori, mundesha që edhe Maqedonia të përfshihej në këtë histori. Por ka mundësi që mbi ne të rëndojë shumë çështja e emigracionit, e cila për francezët është një çështje shumë sensibël dhe çështja e migracionit shqiptar veçanërisht ka një konotacion shumë negativ. Duke qenë se edhe faturat janë ato shifra që sapo i that. Ndërkohë, për të kthyer edhe një herë tek Holanda dhe te pozicioni i saj. Disa herë Holanda ka folur për kriminalitetin shqiptar në vendin e tyre dhe në fakt e ka shtruar dhe si arsye këtë për qëndrimin e saj. Është vërtet kjo arsye për Holandën, apo siç ka thënë kryeministri, kjo ka të bëjë tërësisht me politikat e brendshme të këtij vendi dhe për mënyrën se funksionon? Kjo është çështje jona, për arsye sepse ne eksportojmë kriminalitetin nga vendi jon. Por ndërkohë, zoti Panariti, më fal, ndërkohë nga pala shqiptare, shifrat, kur flasin për shifrat e kriminalitetit të shqiptarëve në Holand, flasin për shifra minimale, të cilat i quajnë edhe të papërfillshme, sa për të mbajtur këtë lloj pozicionimi. Unë nuk mendoj që këto matet statistikisht me numrin e krimeve, por me rëndesën dhe peshën e tyre. Ju dini që nëpërmjet portit të Rotterdamit është porta kryesore e hyrjes, ku praktikisht mafia kolumbiane dhe ajo e Ekuadorit trafikon droga të rënda dhe dihet që një pjesë e madhe e tyre kalojnë në vendet e Bashkimit Evropian, por dhe Shqipëria është një vektor i rëndësishëm dhe statistikat janë aty. Nuk ja blen që ne të diskutojmë ato statistikat, të cilët kanë një sensibilitet jashtëzakonisht lartë për organet e sigurisë të shtetit holandez, për policinë, dhe ata nuk flasin erë, ne mund të themi ndryshe, se na pëlqen, por ato statistika janë atje. Dhe unë do të ishim shumë naiv për të thënë që shiko se është vetëm çështje e një ndjeshmërie të tyre të mbrëmshme që nuk lidhet me ne. Në fakt, po ta shikosh, qoftë në shtypin holandez, po kështu dhe në shtypin francez, për sa i përket emigracionit, krimit dhe veprimeve të palishme, për fat keq jemi akoma në front page-et e gazetave. Pra, nëse ne nuk bëjmë një hap të rëndësishëm për të frenuar në radhë parë ajo që është drama më e madhe e këtij vendi, zbrazja e këtij vendi, largimi masiv i popullsisë, dhe kjo do të ishte pjesë e një platforme dhe një pakti kombëtar. Ne kishim në kohën në dispozicion që nga qershori deri në tetor të paktën për të ulur numrin e azilkërkuesve. Por si do shkojmë ne tashti, kur praktikisht numri i azilkërkuesve është në rritje, po të shikosh statistikat 2 muajt të fundit, ka një rritje të numrit të azilkërkuesve dhe kuptohet tashti do të kërkosh nga Franca që të jetë pozitive. Unë shpresoj të ndodhë kjo, sepse do të ishte vërtet një dramë që ne për të 3 herë ose 4 herë të humbim këtë shans, por për të qenë realist, ne nuk i kemi kartat në rregull për të bërë të mundur që parlamentarët vendimarrësit të bëjnë të arrinë një vendim pozitiv. Pra, zoti Panariti, ju edhe çështjen e kriminalitetit të shqiptarëve në Holandë dhe çështjen e azilkërkuesve shqiptar në Francë ju i shihni si arsye dhe këtu ndajeni tërësisht në kryeministrin Rama që thotë që në këtë pikë që jemi, asgjë nuk është më në dorën tonë dhe e gjitha varet vetëm nga politikat e brendshme të këtyre dy vendeve. Këto probleme janë probleme shqiptare që ne i eksportojmë jashtë. Të bësh naive në thua që ne nuk ka të lidhje me ne, por çfarë ato shqiptarët? Pra në këtë pikë ne s'kemi çfarë bëjmë? Ne kishim kohë, pikërisht pra këtu duhet ajo platforma e madhe për integrimin, pakti kombëtar, që të bëhet pastaj një luftë pa kompromis në të gjitha frontet, ku do të jetë opozita, natyrisht me mbështetjen që ajo do të jepte, të gjithë instrumentat që ajo do të vinte në dispozicion për të penguar në radhë parë ndaljen e hemoragjisë, se ndalja e hemoragjisë e braktisjes së vendit është problemi kryesor, sepse ato mbushin kampet e refugjatëve në Francë, në jugun e Francës, dhe është një problem i madh, dhe sigurisht nëpërmjet kësaj vale infiltrojnë, deportojnë edhe elementet kriminale. Pra duhet ta shikojmë problemin si një problem të rënd të situatës brendshme të Shqipërisë, që është në radhë parë një deformim i madh demokracisë dhe një krizë ekonomike. Në rast se nuk e shikojmë dhe
bëjmë të paditurin, atëherë ky nuk është mekanizmi si ne do të përmirësohemi, se nuk ka të bëjë vetëm me faktin a do t'i hapim apo s'do t'i hapim, po si do vazhdohet më tej. Pra problemi do shikuar akoma dhe më gjerë dhe më në perspektivë se sa me një datë. Se një datë është një datë, edhe sikur të hapet me kushte, çfarë vjen më pas? Çfarë vjen më pas? A je në gjendje ti vërtet të krijosh grupe negociatorësh, a je i përgatitur për të hyrë në procesin e gjatë të mundimshëm, apo thjesht nga që arrit të target dhe jam në rregull. Problemi është më i rëndë, problemi ka të bëjë në radhë parë me devijimin e rëndë që demokracia ka psuar në Shqipëri, ku praktikisht ke në ngërsht sistemi gjyqësor, gjykata supreme nuk funksionojnë, parlamenti është ai që është i paplot, i plotësuar me deputet të procedurës, që nuk përfaqësojnë opozitës, opozita është jashtë, ke sigurisht një farsë zgjedhore të zgjedhjeve, të ashtuqojtë zgjedhjeve apo votime për pushtetin lokal, të cilët janë të stigmatizuar rënd edhe me 3 persona tashmë që janë tashmë të provuar që kanë qenë me të kaluar si të inkriminuar. Atëherë gjithë këtë situatë nuk mund të kaloj që me një deklaratë që nuk është problemi jonë, këto janë problemet tona që përmenda, po është problemi i tyre, sepse jemi në vëzhgim, jemi në projektor, pikërisht ku jemi me institucionet, me demokracinë, me funksionimin e parlamentit, me funksionimin e gjyqësorit, me funksionimin e pushtetit lokal, dhe gjitha këto natyrisht janë dhe instrumenta për të vlerësuar nëse e meritojmë apo jo. Zoti Panarit, edhe një pyetje të fundit. Lëvizja më e fundit, konkretisht një ditë më parë, ka qenë ajo e disa ministrave femra të cilat i kanë dërguar një letër parlamentit holandez, vendit Holandës, pra për të ndryshuar qendrim për sa i përket çështjes së çeljes së negociatave, ndërkohë që në VMC ka pasur ministra, grupe deputetësh të cilët kanë shkuar dhe kanë lobuar atje për një përgjigje pozitive. Funksionojnë këto metoda? Mund të japin rezultat? Shiko, unë do të vlerësoj çdo gjest i cili sadopak qoftë dhe formalisht, se kjo është gjest formal, nuk është se vlerësimi bazohet nga një letër, po ta shikosh edhe në këtë letër që i drejtohet janë tentativat e ditëve të fundit. Stigmatizohen forcat e errëta, më kujton një fjalor që e kemi të konsumuar për vitesh më parë, dhe atëherë flisim për forcat e errëta. Pra janë forcat e errëta, ne jemi në rregull. Nuk kemi asnjë lloj problemi, po janë disa forca të errëta të cilat shpifin, sajojnë dhe për hir të pengesës së këtyre forcave të errëta që duan të na devijojnë në rrugën e drejtë që ne kemi ndjekur, ju lutem shikoni mundësinë e hapjes negociatave. Nuk është letra, kjo madhomendja edhe kur të lexohet do shikohet në mënyrë konotacioni si është shprehur, pra mund të ishte bërë një apel më korrekt, më institucional, më i drejtë për drejtë, pa e futur këtë koloritin e forcave të errëta, forcave penguese e tjera, sepse këto të kujtojnë pikërisht ato mënyrën se si stigmatizoheshin kundërshtarët edhe në kohën e regjimit kaluar. Dhe atëherë përmendeshin forcat penguese të revolucionit, të arritjeve e tjera. Ky fjalor nuk funksionon atje. Megjithatë, siç thash, çdo përpjekje që bëhet është një përpjekje që duhet vlerësuar, por duhet natyrisht ky apel të jetë më me këmbë në tokë, më i drejtë për drejtë, më i mirë artikuluar se sa me këto historirat e forcave që penguese, të errëta, armiqësore e tjera. Unë falenderoj shumë që ishe në studio me mua. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ne vjojmë mëtej, Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka patur një takim me Komisionerin e Bashkimit Evropian për Sigurin, me Dimitris Avramopoulos. Gjatë konferencës së përbashkët, Leshaj nuk la pa përmendur shqetësimin për qëndrimin e Holandës për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Në prag të marrjes së një vendimi nga Bashkimi Evropian pro apo kundër çeljes së negociatave me Shqipërinë, Ministri i Brendshëm Leshaj ripërsëriti se krimi në Holandë është në nivele të papërfillshme, ndërsa numri azil kërkuesve në Francë do të vijojë të ulet. Në pikpamje statistikore në kufit e të papërfillshmes për arsye se shqiptarët përfaqësojnë në vlerën e përgjithshme të kriminalitetit në Hollandë një numër i cili është 0.02% e stërës. Sa i përket Francës, unë mund të them që në përgjithësi numri i azil kërkuesve nga Shqipëria ka njohur një rënje drastike të rregullt që nga viti 2015-16 kur pati një shpërthim si kur shumë shqiptarë ju bashkuan korridorit ballkanik të refugjatëve që mësyn drejt Europës. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes për sigurinë e Ballkanit Perëndimor, Komisioneri Avramopoulos tha se u diskutuan disa nga prioritetet, siç janë ekstremizmi i dhunshëm, luftëtarët e huaj, pastrimi i parave, por dhe trafiku i armëve. Më 18 tetor mblidhen krerët e shteteve të Bashkimit Evropian,
ku pritet përgjigja përfundimtare për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Mirë, ne kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe kthehemi sërish bashkë. Mirë, në vijim të këtij edicioni ne kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Novi Sad në Serbi, aty ku presidenti i vendit Aleksandar Vučić, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe kryeministri shqiptar Edi Rama pritet që të nënshkruajnë një marrëveshje për krijimin e asaj që do të njihet si Schengeni Ballkanik. Në Novi Sad ne kemi kolegen Marcela Karapanço, e cila do na përcjell edhe detajet të tjera të këtij takimi mes këtyre krerëve ballkanik. Marcela, e nisim pak me agjendën e këtij takimi të nivelit të lartë që pritet të sjellë edhe krijimin e atij që do të njihet si Schengeni Ballkanik, ndërkohë kryeministri Rama ka mbritur. Mirëmbrëma nga Novi Sadi, Vjol, ne jemi duke ndjekur hapas hapi të gjitha zhvillimet që do të vinë dhe do të përcjell pikërisht në nënshkrim i kësaj marrëveshje mes tre vendeve, mes Shqipërisë, mes Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, duke nisur me agjendën. Zoti Rama ka mbërritur rreth orës 18 këtu në Novi Sad, në fortesën, e cila në fakt është edhe një kështjell aty ku do të mbahet takimi, por është paraprir nga ardhja e zotit Zaev, i cili ka qenë i pari që ka mbërritur në rezidencën ku do të mbahet takimi. Ndërkohë ne jemi në pritje në fakt edhe të zotit Vučić, presidentit të Serbisë, i cili do t'i bashkohet edhe darkës, e cila është pjesë e agjendës mes liderëve të Ballkanit Perëndimor rreth orës 20, ndërkohë që zoti Rama, që në momentin e parë që kanë zbritur nga automjeti, që ka ardhur nga aeroporti, ka qenë i veshur sportiv dhe sigurisht nuk ka preferuar të qëndrojë në hotel, por është larguar menjëherë së bashku me ambasadorin ambasadorin shqiptar këtu në Beograd për të konsumuar një kafe dhe ende nuk ka mbërritur në hotel. Megjithatë, ne jemi në pritje të fillimit të darkës vetëm disa minuta më pas. Nesër do të jetë edhe agjenda zyrtare që do të nisë prej orës 9 të mëngjesit Vjol me një takim që do të kenë tre liderët e Ballkanit Perëndimor, ku do të ketë sigurisht vendosje të disa piketave të rëndësishme që kanë të bëjnë me nënshkrimin e kësaj marrëveshjeje të mini Schengenit dhe sigurisht do të pasohet me një dalje publike për mediat ku do të ketë edhe një fjalim nga ana e liderëve politik. Po Marcela, pikërisht këtu, kjo marrëveshje për krijimin e Schengenit Ballkanik, konkretisht çfarë parashikon ose mund të themi disa prej pikave të saj? Që të nënshkruhet një Schengen Ballkanik do të thotë që tre vende të paktën të cilat do të marrin nismën dhe do të firmosin Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia, do të kenë mundësinë që njerëzit dhe mallrat e eksportit dhe importit e tyre të kalojnë pa me një lehtësira në qarkullim, pra të mos ketë kufi, barriera ekonomike. Sigurisht që kjo marrëveshje ka një fokus ekonomik dhe që do të lehtësojë kalimin e mallrave dhe qytetarëve, por sigurisht që përbëhet vetëm nga këto tre vende të paktën fillimisht është ky nënshkrim i marrëveshjes që bëhet gjatë ditës së nesërme në Novi Sad. Zoti Rama ka thënë se nuk duhet të ketë kufi, kjo do të ndikojë edhe në rritjen ekonomike, në qarkullimin e lirë të njerëzve dhe do të ketë një impakt drejt për drejt në ekonominë e të treja vendeve. Marcela, ndërkohë ti ke zhvilluar një intervistë edhe me ambasadorin kosovar në Tiranë me zotin Nukshini. Si e sheh Kosova krijimin e kësaj zone Schengen, të këtij Schengeni Ballkanik mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut? Prej pranverës këtij viti ne kemi një lëvizje më të lirë me Kosovën, edhe ka qenë ky një njoftim që zoti Rama e dha përgjatë 31 dhjetorit të vitit të kaluar Vjol, kur njoftoi se do të kishte lehtësim të lëvizjes dhe qarkullimit të mjeteve dhe njerëzve me Kosovën, e më pas do të vinte edhe ky Schengen Ballkanik, por për Kosovën dhe Prishtinën zyrtare në fakt kjo nuk është një nismë që vjen nga kryeministri shqiptar apo nga zoti Vučić, por që është nxitur nga Bashkimi Evropian dhe askush nuk ka të drejtë të përjashtojë asnjë nga vendet pavarësisht ngrirjes që ka tashmë dialogu prej disa muajsh mes Kosovës dhe Serbisë. Diskutimet janë ngrirë, pavarësisht kësaj, gjithsesi i gjithë Ballkani Perëndimor, ka thënë zoti Ukshini për Radio CNN, duhet të jetë bashkë si një paradhom për të qenë më pas përgjatë kohëve dhe viteve derisa të ketë edhe antarësim të plotë të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Marcela, unë të falenderoj për raportimin e do të kemi komunikimet të tjera ditën e nesërme bashkë. Faleminderit. Vazhdojmë me radhën e informacioneve. Arrestohet për armbajtje pa leje në Durrës Selvis Gaçaj. 44 vjeçari është një emër i njohur për policinë dhe njihet edhe si mik i vëllezërve Duka, të cilët sa kaq janë shpallur në kërkim për vrasjen e ish efektivit të policisë Santiago Malko.
Elvis Gaçaj, personi I cili dyshohet nga policia si I përfshirë në vrasjen e Santiago Malkos, ra në pranga pas mesnate në qytetin e Durrësit. Gaçaj u iku disa pozbllоqeve në lagjen numër 3, ndërsa pas ndalimit ai kundërshtoi uniformat blu. Gjatë kontrollit atij u gjet një pistolet të cilën e mbante pa leje. Emri I tij doli dhe në hetimet e ekzekutimit të 26 vjeçarit Santiago Malko. Gaçaj dyshohet se së bashku me persona të tjerë janë të përfshirë në ngjarjen e 27 gushtit në afërsitë e ish kinostudios ku u qellua për vdekje Malko. Në prill të një viti më parë I u arrestua së bashku me Leonard Dukën në Tiranë, ndërsa armën e hodhën nga balkoni I banesës në oborrin e shkollës së mesme Partizani. Në atë kohë Gaçaj së bashku me të arrestuarit e tjerë u akuzuan vetëm për një sasi të vogël hashashi dhe dolën me arrest shtëpie. Në 2015 ai ishte objektivi një atentati tek Lulishte 1 Maj në Tiranë, ku mbetën të vrarë gabimisht 2 persona, ndërsa I vetë u plagos. E pikërisht për të folur për këtë ngjarje për arrestimin e Gaçaj ditën e sotme në qytetin e Durrësit, I cili dyshohet të jetë pjesë e grupit që ekzekutuan ish efektivin e policisë Elvis Gaçaj. Ngjarje kjo e pak javë më parë në kryeqytet. Julian Kasapi pra na jep detaje të tjera për arrestimin dhe për ngjarjen. Juli, çfarë të dhënash ka policia për të lidhur Elvis Gaçaj në arrestuar ditën e sotme në Durrës me vrasjen e ish efektivit të policisë Santiago Malko? Ka prova policia apo gjithçka në këto momente është në nivelin e dyshimeve? Atëherë Viol, deri në këtë moment mund të flasim vetëm në nivelin e dyshimeve, pasi Elvis Gaçaj, 44 vjeçari, është arrestuar për armbajtje pa leje dhe kundërshtim të punojësve të policisë. Përsa I përket vrasjes së Santiago Malkos, fakti që Elvis Gaçaj ka lidhje të paktën me një pjesë të grupit që është shpallur në kërkim policor, bëhet fjalë për grupin Duka, I cili sipas policisë është I përfshirë në vrasjen e Santiago Malkos. Fakti që ai kishte thyer pra masën e arrestit shtëpiak menjëherë pasi ndodhi atentati I 27 gushtit, por dhe fakti që ai fshihej në Durrës dhe I armatosur ka bërë që jetuesit dyshojnë se ai është I përfshirë pikërisht në ekzekutimin mafios të 26 vjeçarit në afërsi të zonës së ish kinostudios. Ndonse mbetet për të vërtetuar nga dhe prokuroria nëse Elvis Gaçaj është I përfshirë drejt për drejt në vrasjen e Santiago Malkos apo ai ka dieni, ndërkohë që kujtojmë që edhe një person tjetër, Blendi Teta, I cili akuzohet për moskallëzim krimi dhe pengim të së vërtetës, gjithashtu edhe ai ishte I përfshirë në këtë vrasje dhe qëndron prapa hekura. Por do të presim të shohim dhe marrjen e tij në pyetje, sigurisht që edhe për ekzekutimin mafios të ish efektivit Malko. Ndërkohë referuar motiveve të vrasjes, pra të vrasjes së Santiago Malko, për çfarë arsyesh bëhet fjalë? Atëherë deri më tani Viol nuk kemi një motiv ose të paktën një pistë në të cilën është përqendruar, të paktën vetëm një pistë në të cilën është përqendruar policia, por mund të themi se janë disa pista, kryesisht paktën sipas policisë në vitin 2017 Santiago Malko është përfshirë në një tjetër konflikt në zonën e ish kinostudios, aty mbetën plagosur 3 persona, në atë ngjarje u dyshua se Malko qëlloi me pistolet në drejtim tyre, nga ana tjetër dyshohet se Malko ka qenë përfshirë dhe nga aktivitete tjera kriminale përsa I përket fushës, në fushën e narkotikëve, në fushën e drogës, ndaj dhe dyshohet se përplasja mes bandave rivale mund të ketë sjellë eliminimin e tij, por mbetet për të parë deri në dëshminë edhe nga Elvis Gaçaj për të mësuar më shumë nëse ai ka qenë I përfshirë në vrasjen e Santiago Malkos apo jo dhe cilat kanë qenë shkaqet pra që kanë çuar në ekzekutimin mafios të 26 vjeçarit. Kujtojmë që ka qenë I skeduar më parë nga policia, por dhe I përfshirë në disa ngjarje kriminale, ndaj dhe për policinë është disi e vështirë për të përcaktuar një pistë saktë e hetimit nëse kemi të bëjmë pra për një larje sapesh mes bandave rivale, konflikte për drogën apo dhe konflikte banale siç ishte ai viti 2017, paktën për policinë që ndodhi në afërsi të zonës së ish kinostudios. Julian Kasapi, të falenderoj, ishim me kolegun Kasapi në komunikim të drejt për drejt. Për të kaluar të një tjetër çështje, ish deputeti demokrat Ervin Saljani, I pandehur në procesin Babalja, ka akuzuar prokurorin për manipulim të akt ekspertimit të audiopërgjimit. Ai ka ngritur dyshime se zëri dërguar për krahasim në laboratorin anglez nuk ishte I vllait të ish ministrit.
Teksa gjykata e Tiranës zhvillonte seancën e radhës të dosjes Babalja, jashtë saj, i pandehuri Ervin Saliani akuzoi prokurorin për falsifikim të procesit. Sipas ish deputetit, falsifikimi qëndronte tek mënyra si ishte ekspertuar audiopërgjimi strumbullari i çështjes, nëse në të dëgjohej apo jo zëri i Geron Xhafajt, vëllai të ish ministrit të Brendshëm. Prokuroria në shkelje të ligjit dhe në falsifikim të plot ka çuar për akt ekspertim në Angli, jo mostra të zërit që janë marrë vetë nga ana e prokurorisë, po ka dërguar një mostër zëri e cila nuk dihet nga vjen, e cila nuk është marrë në formë në dur ligjore. Duke ju referuar së shkuarës, Saliani ngriti pikpyetje mbi personalitetin e të pandehurit Alfred Alizoti, të akuzuarit si aktruesin e zërit të Xhafajt në audiopërgjim. Alfred Alizoti, siç do ta shihni edhe siç po e shihni, ka të paktën 4 dënime për vjedhje me dhunë, për pengmarrje apo për raste të tjera. Të njëjtat pretendime u ngritën edhe në sallën e gjyqit nga avokatët e të pandehurve. Nesër, Komisioni i Posaçëm do të zhvillojë një tjetër mbledhje për reformën zgjedhore, ndryshe nga sa ka vepruar me tryezën e OSBE-s, opozita jashtë parlamentare ka vendosur të mos marrë pjesë në diskutime. Në studion e A2 CNN, ish deputeti demokrat Oerd Bylukbashi tha se opozita nuk do të jetë pjesë e një komisioni të cilin e ka quajtur ilegjitim. Teksa reforma zgjedhore është kthyer në kryefjalë të Brukselit, por edhe të Tiranës, si rruga që afron zgjidhjen e krizës, Komisioni i Posaçëm ka thirrur një tjetër mbledhje të njëjtën. Edhe një herë nuk mungoi ftesa për opozitën jashtë kuvendit. Keni ftuar opozitën të marrë pjesë? Drejtori i sekretarisë ka një procedurë që çdo njeri i ftuar është i ftuar. Po për sa i përket shoqërisë civile, ka sjellë propozime konkrete për ndryshimin e sistemit? Nuk ka mbaruar procesi, do vazhdoj nesër, do vazhdoj edhe në mbledhje tjera. Përgjigjen refuzuese majoranca e mori live nga studioja e 2 CNN, ku Oerd Bylukbashi tha se opozita nuk do të jetë pjesë e diskutimeve të një komisioni që e quajti ilegjitim. Komision nuk ka më legitimitet. Dikur, ky komision është ngritur një komision bipartizan, kur dy janë dy palë, i cili do të vepronte me konsensus, ku dy partitë kryesore, dhe kjo është tradita nga viti 2002, kanë dhe të drejtën e vetos pikërisht për të garantuar majorancën dhe opozitën. Kjo ka vdekur. Të gjithë elementet e tjerë që mendojnë se mund të bëjnë opozita dhe nuk janë opozita dhe kanë provuar që votojnë me Partinë Socialiste rregullisht kur ja ka nevojë Partia Socialiste, e përjedhoi është i diskredituar. Qëndrimi refuzues i opozitës duket se nuk shqetëson kryeministrin, i cili nga salla kuvendore përsëriti idenë e tij për të ndarë reformën në 2 faza. Nga salla, opozita parlamentare ja bëri të qartë se duhet ta harrojë si opsion. Të bëjmë reformën me 2 shkallë. Të kalojmë rekomandimet e OSBE-dirit në komision. Shiko. Që kur kam marrë të parlament, kam dëgjuar shumë njerëz që më thonë harroja. Dhe më rezulton që ata janë harruar. Pavarësisht insistimit të Ramës, Partia Demokratike i qëndron ides për të mos negociuar paketën e saj të propozimeve. Që kërkon së pari gjetjen e një instrumenti të besueshëm jashtë këtij parlamenti, ku opozita e bashkuar, Partia Socialiste në praninë e faktorit ndërkombëtar, si garant dhe si asistues në proces, ne bëjmë një reformë zgjedhore që më pas parlamenti i Partisë Socialiste e miraton pa ndryshime. Partitë politike heshtën ndaj propozimeve të shoqërisë civile për ta lënë reformën zgjedhore në dorë të ekspertëve. A2 CNN ka biseduar me zotin Arjan Dyrmishi, një prej 4 firmëtarëve që ka shpjeguar dhe arsyet e këtyre propozimeve të cilat prekin edhe sistemi zgjedhor. Arjan Dyrmishi, i cili drejton Qendrën për Studimin e Demokracisë dhe Qeverisjes, është një prej 4 përfaqësuesve të shoqërisë civile që u drejtuan partive politike me propozime konkrete për reformën zgjedhore. Kërkesa synon që reforma t'i lihet në dorë ekspertëve për zgjedhjen e sistemit elektoral dhe politika vetëm të legjitimoj produktin e tyre. Ne kemi menduar që duke e ndarë procesin e përcaktimit të sistemit nga legjitimimi politik, sepse partitë politike në çdo rast e kanë parë sistemi si një mundësi, në cila mundësi në zgjedhjet e ardhshme do t'u japë atyre një rezultat më të mirë elektoral, pastaj në zgjedhjet e ardhshme ndryshojnë përsëri, që me këtë qasje pra të
propozojmë një sistem i cili të mos të kthehet në instrument parashikimi afat shkurtër për partitë politike, por të synoj që të qëndrojë vazhdimisht, sepse sistemet elektorale në demokracitë e qëndrueshme janë shumë konservative, nuk i ndryshojnë shpesh. Dyrmishi thekson se asnjë sistem nuk është garanci për zgjedhje me standarde. Megjithatë, dy janë sistemet që propozon shoqëria civile. Sistemi proporcional me lista të hapura shumë emërore të partive me një zonë zgjedhore dhe sistemi mix me 100 zona në mazhoritar dhe 40 mandate proporcionale. Kanë mundësi që votuesit të zgjedhin edhe partinë politike, po edhe kandidatët brenda partive politike dhe kjo ndihmon për një demokraci dhe një konkurrencë të brendshme më të madhe, se kjo faktikisht nuk ekziston. Nga 1991 deri në 2017 Shqipëria ka eksperimentuar 7 sisteme elektorale. Në 91 Shqipëria kishte sistem mazhoritar me shumicë absolute, për të kaluar në 92 në sistemin mix, 100 zona në mazhoritar dhe 40 mandate si proporcional kombëtar. Në 1996 sistemi mbeti përsëri mix, por ndryshuan balancat, 115 zona në mazhoritar dhe 25 mandate si proporcional kombëtar. Në 1997 kuota e proporcionalit u rrit me 40 mandate, ndërsa ajo e mazhoritarit nuk ndryshoi. Në 2001 vazhdoi sistemi mix, mazhoritari u reduktua në 100 zona, ndërsa proporcionali mbeti me 40 mandate. Në 2005 u kalua nga sistemi me 2 raunde në 1 të vetëm, ndërsa ndarja e kuotave mbeti e njëjtë. Në 2008 nisi të aplikojë sistemin që kemi dhe aktualisht, proporcional rajonal me 12 zona zgjedhore për 140 mandate. Një tjetër përplasje mes qeverisë së Bashkisë dhe Universitetit të Tiranës, shkak të herë nuk janë studentët e revoltuar, por pronësia e kopshtit botanik. Në korrik të këtij viti, qeveria e kaloi në pronësi dhe administrim të Bashkisë. Rektori Mynir Koni e cilësoni shkeljet e autonomisë dhe kërkon anulimin e vendimit. Nga krau tjetër, kryetari i Bashkisë Veliaj e ka akuzuar për korrupsion. Rektori i Universitetit të Tiranës Mynir Koni përplaset me kryebashkiakun Erion Veliaj për kopshtin botanik. 15 hektarët që qeveria vendosi t'ia kaloj Bashkisë për kreun e universitetit janë shkelje e hapur e autonomisë dhe ligjit të arsimit të lartë. Në deklaratat e vazhdueshme, Mynir Koni thotë se nuk do të ndalet për të drejtën e universitetit. Sipas këtij vendimi, Universitetit të Tiranës i hiqet prona me emërtimin Kopshti Botanik dhe i kalon në pronësi Bashkisë Tiranë. Së pari dëshiroj të theksoj me forcë se marrja e këtij vendimi është në shkelje të hapur të autonomisë së Universitetit të Tiranës dhe në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit të lartë. Erion Veliaj ka treguar arsyet e pronësisë së re mbi kopshtin botanik. Ai ka akuzuar rektorin për përfshirje në skema korruptive, deri dhe në vjedhjen e parave për hyrje në këtë hapësirë. Unë kam fëmijë të vogël, sot unë dal për ditë, nuk e çoj dot. Pse? Duhet paguash 5000 lekë rojes për fotografitë e nusave dhe tenderi rojes për Mynirin. Tani, që Mynyri të marri 5.000 lekshat e nusave dhe tenderin e 5 rojeve aty, për të cilën tashmë u pezullu nga i tender rojesh. Tani, e gjithë shkenca shqiptare këtu ka reduktuar, mbledhim akademi, mbledhim senatin. E sa të kem njerëz që duan këtë qytet, çdo ditë do bëjmë nga një punë konkrete përfshi edhe një super kopsht botanik, të vizitueshëm nga qytetarët. Kopshti botanik nuk është monopol i Mynyrit. Përplasjet për pronësinë e kopshtit botanik kanë përfshirë edhe opozitën. Ish deputeti Luciano Poçi akuzoi Edi Ramën dhe Erion Veliajn se sipas tij po planifikojnë ndërtimet e radhës në sipërfaqen e kopshtit botanik. Grabit 15 hektar të kopshtit botanik me synimin për të pastruar aty në fushën e ndërtimit me miliona euro parat pista. Ky vendim është vjedhja më e madhe që i bëhet sot universitetit dhe ai është në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit lartë dhe statutin e Universitetit Tiranës. Në 17 korrik të 2019-s, Këshilli i Ministrave kaloi kopshtin botanik në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Tashmë konflikti mes universitetit dhe Bashkisë ka kaluar në shkallët e drejtësisë, ndërsa seanca e parë e gjyqit është shtyr.
Shkojmë në Kosovë, LDK pranon koalicioni me vetëvendosjen duke i hapur rrugën një qeverie të forcave deri më tani opozitare. Thirrjeve të Albin Kurtit, kandidatja për kryeministre e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani, i është përgjigjur nëpërmjet një postimi në Facebook ditën e mërkurë. Ndërsa përmend sfidat e shumta, ajo shprehet se koalicioni i LDK vetëvendosje duhet që të ketë vetëm një interes, atë të qytetarëve të Kosovës. Qytetarët ndëshkuan qeverisjen e keqe dhe përcaktuan qeverinë e re, cila duhet të përbëhet nga opozita e deri djeshme. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, thot Osmani, e cila shton se do t'i shërbej popullit pavarësisht pozicionit që do të mbaj. Deri më tani LDK kishte hezituar të përgjigjej ftesës së vetëvendosjes për koalicion, duke thënë se do të priste deri në numërimin e votave të diasporës dhe atyre me kusht. Turqia ka nisur ofensivën ushtarake kundër militantëve kurd në Siri. Presidenti Erdogan thot se nuk do të shënjestroj popullatën civile. Komuniteti ndërkombëtar dënon bombardimet. I dëshiroj sukses heronjve tanë që marrin pjesë në operacionin burimi i paqes dhe i puth të gjithë në ballë. Besoj se së bashku me ushtrinë kombëtare siriane do të arrijmë sukses të madh kundër militantëve kurd dhe ISIS në veri të Sirisë. Me këtë urdhër, Turqia nisi ofensivën ushtarake në Siri. Presidenti Recep Tayyip Erdogan kërkon të spastroj zonën veriore të Siris nga militantët kurd për të zhvendosur mbi 3 milion refugjat. Avionët e Ankaras po zhvillojnë bombardime ajrore, ndërsa autoritetet theksojnë se në shënjestër nuk do të jetë popullsia civile. Së bashku me komandantët tanë ne do të rrëzojmë korridorin e terrorit. Lufta jonë nuk është kundër civilëve dhe asnjë hap nuk do të ndërmerret kundër tyre. Operacioni erdhi pasi presidenti Donald Trump tërhoqi në mënyrë të papritur ushtrinë amerikane nga zona kufitare me Turqinë, një lëvizje që është kritikuar brenda dhe jashtë vendit. Ndërkohë Bashkimi Evropian i ka kërkuar Ankaras që të bëjë shumë kujdes. I bëj thirrje Turqisë dhe aktorëve të tjerë që të veprojnë me kujdes dhe të ndalojnë operacionet që po zhvillohen. Këto aksione ushtarake nuk çojnë drejt rezultateve të mira. Gjithashtu edhe NATO i kërkoi Turqisë që të veprojë me kujdes, ndërsa sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg tha se ishte informuar për operacionin në Siri. Kaluam të sporti, serbët tentuan të provokonin të nëpërkëmbnin çdo ligj, por në fund janë përballur me faktin se Kosova ka shtet. Klubi Crvena Zvezdës nuk u lejuaj që të hyjë në territorin e Republikës së Kosovës për të zhvilluar ndeshje në Mitrovic me skuadrën ilegale të Trepçës. Përballja ishte e vlefshme për turin e 1/16 të Kupës së Serbisë me Federatën Kosovare që ka njoftuar se takimi nuk do të mbahej. Trepça serbe është një skuadër e regjistruar në Federatën Serbe dhe si e tillë nuk mund që të luajë ndeshje në territorin e Kosovës për aktivitete të cilat nuk organizohen nga Federata e Kosovës. Për këtë ngjarje, Federata Kosovare u ankua te FIFA dhe te UEFA, ndërsa i ka kërkuar policisë që të ndalë hyrjen e ekipit të Crvena Zvezdës. Kështu ndodhi në kufirin e Jarinjës, forcat e rendit e detyruan autobusin me lojtarët e ekipit të Beogradit që të kthehej pas. Në përfaqësuese janë optimist për një rezultat pozitiv në Turqi. Mbrojtësi Veseli ka theksuar se skuadra duhet të frymëzohet nga suksesi në miqësoren e 2 viteve më parë, ndërsa për futbollistin tjetër, për Lorenz Strashi, Shqipëria duhet të shfrytëzojë në maksimum të gjitha rastet që do i jepen. Ndaj Turqisë pritet një Shqipëri mbrojtëse dhe ndoshta kjo është edhe një nga arsyet pse trajneri Edi Reja për gjatë ditëve të grumbullimit ka zgjedhur të nxjerrë përpara mediave kryesisht futbollistë e repartit defensiv, qoftë edhe ata që ndoshta nuk do të kenë minuta si Veseli apo Lorenz Strashi, të cilët shprehen opinionin e tyre për sfidën e rëndësishme. Po entuziazmi i ekipit normal se nuk është sikur ka qenë para evropianit ose në evropian. Ai event të konë jashtëzakonshëm edhe normal se do të bjen pak entuziazmi. Besoj edhe shpresoj se kemi mundësi ta muajmë Turqinë, se kemi bërë edhe në miqësore atje në Antalya. I lumtur që tashmë është vazhdimisht pjesë e grumbullimeve të kombëtares, mbrojtësi i Partizanit Lorenz Strashi mendon se kombëtarja duhet të shfrytëzojë ato pak mundësi që mund t'i krijohen për të marrë një rezultat pozitiv. Po në Turqi duhet jemi shumë kompakt me njëri tjetrin, duhet të rrim shumë afër me njëri tjetrin dhe
t'i sulmojmë të pikat më të dobta që ka kundërshtari, t'i shfrytëzojmë ato 2-3 raste, them se këto ndeshje të tilla me 2-3 raste 2-3 shanse t'jepen dhe duhet t'i shfrytëzos maksimum. Prej ditës së njëjtë, përfaqësuesja shqiptare do të zhvillojë përgatitjet e fundit në tokën turke, në kuadër të ndeshjes së 11 tetorit. Erdhi momenti të njehemi me parashikimin e motit, na informon kolegja Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njehemi kushtet e motit për 24 orë në vijim. Dita e nesërme do të vijojë me kthjellime, por vranësia të shpeshta do ketë her pas here, të cilat shumë vonë në mbrëmje do të fuqizohen kryesisht në veri dhe më pas gradualisht edhe në zonat qendrore dhe në jug, duke bërë që në orët e vonat të mbrëmjes të kemi rreshje shiu fillimisht në veri, ndërsa gjatë natës rreshjet do të zhvendosen gradualisht në zonat qendrore dhe më pas shumë më pak në jug. Përsa i përket vlerave termike, vijojnë me një rritje të lehtë temperaturat në ditën e nesërme si në mëngjes dhe mesditë, duke bërë që vlerat maksimale dhe minimale në rang territori të luhaten nga 9 vlera më e ulët në zonat juglindore dhe verilindore deri në 26 apo 27 gradë Celsius, maksimum këtu në zonat e ulëtërsiris perëndimore nuk përjashtohet mundësia e vlerës 28 gradë Celsius, kjo në jug perëndim të territorit shqiptar. Edhe Europa gjatë ditës së nesërme do të vijojë me vranësira të shpeshta në gjysmën veriore të saj, megjithatë rreshjet sërish do të lokalizohen më pak në perëndim, kryesisht në zonat qendrore. Do të kemi vranësira të shpeshta, por rreshje të pakta në verilindje dhe juglindje të kontinentit evropian. Temperaturat për ditën e nesërme do të rriten lehtë në Europën jugore, por vijon sërish me një rënje të lehtë, jo më shumë se 2 gradë Celsius, kjo në veri dhe në zonat verilindore. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme për Europën dhe Shqipërinë këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Ishte gjithçka ne kishim përgatitur për këtë edicion informativ, bashkë do të ndahemi këtu. Ju kujtoj të klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com për të marrë dhe informacionet më të fundit. Faleminderit dhe natë e mirë.